ndryshe nga deri 10 vite më parë, kur pacientët me infarkt referoheshin direkt pas një minut pritje në spitalet private, falë investimit të duhur të parave të popullit shqiptar në sistemin e urgjencës kardiake, nuk mungon praktikisht asgjë. Dhe 5.000 jetë janë shpëtuar në atë spital. 5.000 jetë dhe janë shpëtuar nga mjekët e atë spital. Por ama, mjaftojnë 5 maskarenj të fshehur në radhët tue, si ato meri mangat e onkologjikut, që gjithë shkat mbulohet nga hije e dyshimit, dhe që përkushtimi dhe profesionalizmi i trupës tuaj të goditet nga i dalg revolte që është legjitime e një popullit tërë. Prandaj, unë uroj, shpresoj, që asnjë nga ju të mos e harrojë për jetimin e të mërshëm të këtyre ditëve, krejtësisht të pa merituar, dhe cënimin e dignitetit të secilit dhe të bluzës bardhë. Janë një sër njësish në këtë spital, që kanë bërë volume shumë më do me thënë se sa deri disa vite në parë. Por, 2.000 pacientë shërbyer në njësinë e trajtimit të urgjencave cerebrovaskulare 24 orë 72. 2.600 pacientë të tjerë të mbuluar me gjithë gamën e smundjeve onkologjike në njësinë e radioterapisë. E pastaj, mira e mira e mira tjerë, si pas gjithë detyrave të ndara, nuk bëjnë lajmë. Nuk bëjnë lajmë. Janë e përditshme a juaj. Është e përditshme a juaj tek dera e pavionit, kur ata që qohen këmë dhe shërohen, ju falenderojnë dhe ikin shpi. Po ai nuk është lajmë. Ai është detyra e përditshme. Dhe të gjitha këto rëzohen, siç rëzohet perceptimi për ilaçet në këtë spital, ku kushtet për ruajtjen e cilësisë dhe menaxhimin e barna, falë investimit që është bërë atje në infrastrukturë për zinxhirin ftohës, për preparatorin qendror të depos, qendrorët farmacisë, janë njësoj si në spitalet më të mira të Europës. Kur ekipi Pfizerit ka parë depon, nuk i besoi që ishte në Shqipëri. Buxheti total i barnave për të trajtuar smundjet tumorale që janë më të shtrenjtat në trajtim, është trefishuar. Ka shkuar në 30 milion euro në vit dhe ka bërë të mundur zgjerimin e protokollit mjekimit për smundje onkologjike. Për para sa të hyja këtu, më kujtoj një nga profesorët Herceptinën. Dhe sot më thasë, s'kishim pasur rast. Pastaj në momentet vështira, thuan gjërat më let, mbante të mend dhe ku e kisha thënë historinë e Receptinës në mirëdit, ma kujtoj dhe mua, e tha, të gjithë kemi i qeshur dhe kemi menduar ja fute kotë, që do fute Receptinës, sepse Receptina është tetë e shtrenjtë. Dhe Receptina
është pjesë. Por, e përsëris, a ka padrejtësi më të madhe për gjithë ju, që për babzin dhe për rrugaçurinë e një grushti individësh, si ata që i hodhën njëllë gjithë bluzave tuaja, e disa kanë bërë mirë që se kanë veshur se të paktën duken sikur janë mjek në këtë moment. Ju sot shiheni jo si shërbëtor, që duhet nderuar si pas meje, po si një kategori e tërë e dyshuar. Nga një popull i lënduar në shpirt prej sjelljes kriminale të atyre individëve. Pa tjetër që përgjegjësia e tyre është individuale. Ata duhet ta mbajnë deri në fund para ligjit dhe para Zotit, dhënë Zotit, por përgjegjësia juaj që drejtoni struktura dhe nën struktura në këtë kompleks spitalor është të reagoni, të vigjiloni, të kujdeseni posaçërisht për funksionimin e përditshëm, të përorshëm, të përminutshëm të strukturës dhe apo në strukturës që keni në hyqëm dhe për të shtyrë çdo hap reformimin hap pas hapi të këtij institucioni. Duke ushqyer pa pushim frymën e humanizmit në çdo skuadër që sutës. Takimi për para se të vijë këtu me skuadrën e onkologjikut ishte mbreslënës. Mbreslënës në kuptimin negativ për rënimin psikologjik dhe moral të gjithëve, që është e natyrshme, sepse janë më afër nga të gjithë atyre merimangave, por edhe për faktin që mungon akoma dhe shpresoj të jetë efekt i traumës, dhe dia se çka është në lojën tonë është shumë më e madhe se egot individuale dhe se çfarë do qoftë që mund të jetë arsye për të pasur opinione ndryshme për mënyrën se si duhet funksionoj spitali onkologjik. Shumë më madhe. Nuk po vazhdoj më gjatë që të përmend gjërat që ju janë vënë dispozicion. Por, me gjitha të, nuk rrit dot se erdi tek skanerat, tek rezonanca, tek angiografat e me radhë, pa ju thë një gjë, që një person me emër diku në një vend të zhvilluar të Evropës nuk e besonte që rezonanca këtu në këtë spital bëhet në një afat, në afatin që bëhet, nuk e besonte. Dhe priste të bënte rezonancën atje. Dhe ka ardhur e ka bërë këtu.